përmend institucionet, automatikisht më shkon mendja edhe tek politika. A keni presion nga politika për të bërë atë që bëni? Erjon, në fakt, pikërisht çështja e faturave ishte ajo e cila na ka treguar se nëse do politika ose ka vullnetin të jetë korrekte me mediat dhe me qytetarin në përgjithësi, ose të ushtrojë presion. Pa dashur të përmend emrat të institucioneve, por është ndër institucionet më të larta të shtetit, presioni ka qenë drejt për drejt, ka qenë presion ndaj gazetarëve dhe presion ndaj institucioneve shtetërore, parimisht përmbarimit që duhet të ekzekutonte dhënien e faturave. Kjo gjë ende nuk ka ndodhur dhe mendoj që u vënën presion jo vetëm në punës shtetëror, por edhe vetë gjykata. Duke pasur parasysh këto, e vërteta e ve përballë vështirësive politikën apo institucionin apo në vjen një pikë që lodhet edhe e vërteta nuk del në shesh. Shiko, kjo është një luftë që ndoshta ne do vazhdojmë gjithmonë të kërkojmë të vërtetën dhe ata që nuk ju pëlqejnë të vërteta do vazhdojnë të afshehin atë. Ndoshta edhe sepse ne e themi gjithmonë, e vërteta nuk është asnjëherë aq seksi saç mund të jenë gënjeshtrat, por ne kemi zgjedhur rrugën e vështirë. Megjithatë, mendoj që është një rrugtim që ja ka vletur, është një rrugtim që mendoj se edhe pse avash avasht është duke e ndryshuar mendësinë. Edhe fakti që ne sot dëgjojmë nga vetë qeveria për nisma kundër dezinformimit do thotë se diçka po lëviz dhe se një mendësi e re është duke ardhur. Uroj që mos jetë në kuadrin e propagandës që intereson gjithmonë politikës të bëj. Kur flasim për faktoje, gjithmonë e më shumë edhe media po ju përdor juve si indicie për diçka sepse prej aty nis gjithçka. Por media në vetvete si pas jush që e shihni nga jashtë, sa e lirë është të bëj punën e saj? Këtu do më duhet edhe mua, edhe pse jam gazetare dhe jetoj në këtë komunitet, takoj për ditë kolegë të mitë, do më duhet të përdorja pikërisht atë që është thelbi i raportit të çdo viti dhe që tregon se Shqipëria është akoma në alarm portokalli, jemi në vendin e 86 përsa i përket lirisë shtypit dhe të medias. Kjo është pjesa, si me thënë teorike dhe ato që aktoret e huaj dhe organizatat e huaja mund t'ja tregojnë gjithë botës se ku është Shqipëria, kurse unë vetë si një gazetare, mund të them që njoh gazetarë që mund të marrin rrogën me vones, apo gazetarë që detyrohen të marrin lajme copy-paste dhe t'i nxjerrin sepse ky është urdhri dhe kështu funksionojnë sot për fat të keq një numër i madh medias dhe portalesh. Nuk dua madje t'i paragjykoj sepse mund të isha unë në atë pozicion, por unë mund të theme bindje të plot se shumë gazetarë sot nuk janë të lirë dhe një nga rësit se nuk janë të lirë është sepse ata ka nevoj të paguen, ata ka nevoj të mbjetojnë. Ka nevoj të mbajnë familjen gjallë dhe frymën e tyre në fund të fundit. Nisur nga kjo përgjigje, automatikisht pyes për të kanalizuar më tepër sa të dezinformuar jemi ne. Atëherë është një pyetje që e ka dhe përgjigjen brenda. Ajo që tham deri tani, fakti që ne jemi një vend me liri kaq të cunguar të mediave. Fakti që kemi kaq shumë po i quaj media, por mund të jenë rrjete sociale, mund të jenë profile të cilat janë të gatshme që të bëjnë zhurm pa pasur thelbin faktik brenda, vetëm e vetëm për hir të klikimeve. Atëherë kjo tregon që jemi një tokë fertile për të pasur ndikim nga aktor të tre, të cilët mund të jenë të gatshëm të paguajnë, por që si shpërblim do të marrin pikërisht destabilitetin në vendin ton, apo krijimin e formave, apo të ndryshimit të perceptimit në mendjet e publikut. Mendoj që kjo është një nga gjërat që jo vetëm në Shqipëri, por shumë herët edhe në vende të tjera është kthyer në një lloj institucioni, pra manipulimi i mendjeve të njerëzve, me çfarë rezultati? Me rezultatin që të ndryshojnë perceptimin e tyre dhe të ndryshojnë dhe vendimarrjen e tyre. A mund të bëjmë një krahasim me mediat e rajonit? Patjetër, madje këtu do doja që të përfitoja edhe të përmendja që ne prej 4 vitesh jemi pjesë e një rrjeti të gjerë ballkanik, ku futet jo vetëm Ballkani Perëndimor, por edhe shtete të tjera pak më gjerë. Por bashkëpunimi më i madh ka qenë me Kosovën, Maqedoninë, Bosnjë-Hercegovinën, Serbinë, me të cilën më duhet ta përmend që kemi një ngjashmëri shumë të madhe kur vjen puna tek dezinformimi. Sigurisht kemi edhe dallime sepse Serbia është një shtet i cili ku është shumë më prominent ndikimi rus, por kjo nuk do të thotë që në Shqipëri meqense ende nuk kemi gjëra shumë të prekshme në duar mungon. Dhe në këtë kuadër do të thoja që ajo se çfarë ka ndodhur dhe më herë dhe çfarë po ndodh tani në Ballkanin Perëndimor, dhe që tashmë mund të them me siguri që e ka kaluar dhe pragun e shtëpisë tonë,
Mendoj që na ka bërë të kuptojmë se cilat janë trendet e dezinformimit dhe nga se ne duhet të kemi më shumë kujdes. Jo vetëm ne si gazetar, por edhe ne si lexues. Dhe kjo është arsyeja pse ne i mëshuam fort edhe gjatë 5 vjetorit të faktojes, por edhe në çdo ditë tonë të punës i mëshojmë fort përgatitjes së publikut për të zhvilluar të menduarit kritik, për të parë dhe për të menduar një herë mirë se çfarë janë duke lexuar dhe çfarë janë duke shpërndar, nëse ato indikon emocionalisht një lajm dhe janë gati për ta shpërndar tek të njohurit e tyre. A është kjo arsyeja pse unë përball mbi 1000 portaleve që ekzistojnë në ato që quhet kazani internetit duhet të zgjedh faktoje? Shiko, nëse do flisni për një indicie nga se ti duhet të ruheshe, unë të thoja që sa më emocional të jetë një titull, apo sa më emocional, apo shumë e bukur për të qenë e vërtet, apo shumë e tmerrshme për të besuar të jetë një content i një lajmi të caktuar, mendoj që aty duhet t'ia kesh frikën. Po nuk duhet të besojmë gjithashtu që e vërteta ka disa këndvështrime apo pika referimi. Kjo është shumë e vërtet, por nëse jemi duke folur për tituj bombastik, konkretisht që flasin se shumë shpejt do të nisi lufta në Ballkan, apo se mercenar shqiptar janë dërguar në Ukrainë dhe ti nuk ke brenda në tekst asnjë fakt apo provë që ta provoj këtë, atëherë mendoj që je i rrezikuar nga dezinformimi. A është dezinformues Aleksandar Vučić me që jemi këtu? Prej kohë është parlamentuar Serbinë e Madhe, luftën në Ballkan, bashkimin e gjithë entiteteve serbe, parlamentin e famshëm të 5 majit. Si gazetare dhe kontrolluese e fakteve dhe me prova të cilat ju mund t'i klikoni në faktoje, mund të them se po. Dhe jo vetëm ai, por ka vërtet shumë aktor, të cilët me mënyra që ne preferojmë ta themi në anglisht përmes soft power, qoftë edhe duke u viktimizuar, përpiqen në fakt që të dezinformojnë dhe të ndryshojnë perceptimin e publikut. E drejtë, të gjithë kemi një rol, model më tepër. Ju në faktoje keni një kompani të ngjashme, një strukturë të ngjashme në botë të cilës i shkoni pas? Të them të drejtën, kemi disa struktura dhe faktoja është një ndër 160 organizatat botërore të njohura zyrtarisht si pjesë e rrjetit global ose IFCN, siç njihet ndryshe, e cila për të qenë pjesë e këtij rrjeti global do duhet të plotësojë disa detyrime, të cilat janë respektimi i parimeve ekselente të gazetarisë, respektimi i publikimit të dy apo më shumë burimeve, e sidomos respektimi i transparencës financiare. Pra, nëse klikon në faktoje, së pari nuk do të gjesh reklamime, një arsye që ti besosh informacionit të një ekipi i cili punon i dedikuar në bazë të një metodologjie të caktuar dhe gjithashtu do të gjesh e zeza mbi të bardh se si financohemi, si shpenzojmë parat tona, cilat janë projektet tona, cilat janë arritjet dhe ku duam ne që të shkojmë, cili është misioni. Gjithmonë i referohemi vërtetësisht të një lajmi, nisur edhe nga fakti se kush e bën atë. Ju personalisht keni më shumë se 2 dekada që jeni në media, dini se si përpilohet lajmi, por gjithashtu tek faktoje gjen edhe gazetarë që vinë nga bankat e shkollës. A ka diferencë midis jush edhe atyre? Shiko, diferenca mund t'jetë edhe mes kolegëve që janë në të njëjtën moshë, sepse kjo është pak edhe subjektive, por gjëja që mua më ka pëlqyer tek të rinjtë që kanë ardhur dhe këtu dua të them që ka pasur shumë student internship që kanë rezultuar më pas gazetarë të suksesshëm, të tillë janë punojnë edhe këtu sot, pasi kanë kaluar në faktoje dhe kanë vënë re që janë shumica e tyre të talentuar për atë lloj gazetarie dhe për atë lloj kërkimi që është i kohës. Pra sot ke gazetar të cilët mund të arrin të bëjnë një gjë që unë ndoshta mund ta kem eksperiencë, por ndoshta nuk jam aq e angazhuar apo aq e përfshirë në mënyrën të kërkuarit për shembull për manipulimin e inteligjencës artificiale apo për mënyrën e të kërkuarit të geolocation janë disa mënyra për të gjetur nëse vërtet një ngjarje ka ndodhur në X vend. Dhe për këtë do të duhet të shpreh mirënjohjen për të gjithë gazetarët e rinj, për të gjithë ata student të cilët janë gati ta përqafojnë gazetarin fact checking, të përqafojnë jo vetëm këtë lloj gazetarie, por gazetarin cilësore në përgjithësi dhe po mund të them me plot gojën që student gazetarie që vijnë nga bankat e shkollës mund të kenë aftësi të shkëlqyera dhe talente që vërtet duhen mbështetur dhe duhen fuqizuar. E fundit si pyetje, a ndiheni ju jo komode, nuk duhet përdor asnjë fjalë tjetër në momentin që shihni që shumica e personave që ndjekin median sociale mbi të gjitha interesohen më shumë për këto tituj bombastik, lajmet, erreme,
pa harruar pastaj edhe ndonjë rrjet social, sikurse është TikToku me element që kanë marrë më tepër vëmendje se ç'duhet? Po shikoj, jam, nëse unë nuk do e kisha bërë këtë lloj pune dhe nuk do kisha marrë edukimin e duhur dhe unë vetë pranova që është komplet ndryshe mendësia ime tani nga mendësia që kisha kur isha gazetare në televizion. Mua vetë më është dashur të trajnohem, të edukohem, të lexoj, të shfletoj shumë dhe të shoh modelet që ne tashmë e kemi në Shqipëri, por që dikur nuk kanë qenë këtu, por kanë qenë në vendet e tjera dhe kam kuptuar që edhe unë shumë kollaj mund të bia pre e dezinformimit. Por mendoj që faktoje në këtë rast është një pikë kyçe dhe ajo të cilën ne e kemi mësuar për vite me radhë, mendoj që publiku ka mundësi që ta klikojë në faktoje përmes rreth 450 videove apo mjeteve shumë të thjeshtuara, të cilat të tregojnë si lexues se përse ti nuk duhet të ti besosh një titull bombastik apo çfarë duhet të kërkosh tek ky kontenti me titullin bombastik që nuk shkon. Nëse ti arrin ta përgatisësh veten me këto mjete të thjeshtuara, mendoj që je shumë më i rritur dhe shumë i përgatitur për të parandaluar atë që ne e quajmë dezinformim apo manipulim të publikut. Jura Keda, faleminderit që jeni frymëzimi im për të vërtetën, për sa kohë që punoj në media. Faleminderit gjithashtu që ishit këtu. Ju falenderoj dhe unë për hapësirën që më latë. Faleminderit.